Mirë, zoti Cufaj, unë do doja së bashku të flisni pak edhe për ngjarjet e fundit në veriun e Kosovës. Ju si keni parë? Mund të perceptojnë si një arsye që ka zgjedhur Beogradi për të krijuar destabilitet në Kosovë, pra mund të ketë përdorur çështjen e targave si një arsye të vetën për të krijuar tensione, episode të dhunshme në Kosovë? Unë shoh brenda një element të rëndësishëm në këtë hap të Beogradit. Beogradi faktikisht është shërbyer me pretekstin e targave për të mbase jo evituar, por ngadalësuar atë që tashmë njihet në publik dhe në opinionin botëror, për të evituar ose shmangur dhe ngadalësuar pakon e re tashmë të njohur si Franco-Gjermania dhe prapasaj, edhe pse prapasaj do më thënë qëndrojnë fuqishëm edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Londra, Britania e Madhe, do më thënë fuqit, ose aje që njëhet si Quinti, 5 shtetet cilat zakonisht merren me Balkanin Perëndimor. Në këtë hap të Beogradit shoh faktikisht një sprov të presidentit Vučić për të vënë në njërën anë Kosovën dhe në anën tjetër bashkësinë ndërkombëtare para asaj që quhet fait accompli, ama në fakti i kryer, dhe kjo natyrisht që për këtë i ka shërbyer Karemi, nëse guxojmë ta quajmë ashtu, i masës së fundit të vendosur nga kryeministri Kurti dhe qeveria e tij për çështjen e targave, ku ka bërë atë që ai e quan kryeministri Kurti masa me përshkallëzim, nga data 21 nëntor do vendosen gjobat, dhe kjo duhet parë në kontekstin e gjerë. Them që në çështjen e Beogradit ne mundemi vetëm si vrojtues të vlerësojmë se çka është prapa qëllimit të zotit Vučić për t'i tërhequr servet nga pjesa veriore e Kosovës, është rëndësishme kjo ta potencojmë, si dhe nga institucionet qendrore në Prishtinë.